Alban, një çështje tjetër. Unë nuk e kam studiuar raportin. Një çështje tjetër që ka të bëjë me emrin tënd, po besoj ju si rollher, je shumë i diskutuar në media të rozë, mund të themi kështu. E kemi një foto që ka qarkullu, e ka postu trajneri Tahir Batatina, në qëse zgaboj. Vetëm sa për me sqaru për publikun. Unë e kam postu këtë foto. Po, jo, ose zëtri Batatina në regull. Pa krënci ka, po është një gazetar, është një trajner, është një kryetar i federatës, po. Këtë lidhë shmërin, veç të regona pak. Kjo fotografi, kush nuk e din kur u bo, e para, e dyta. Pa krënci ka, po pa krënci ka, e dyta, që 6 muaj. Veç të lojmë, zëtri Shoja, të lejmë zjatë. Që ke fotografia fërsin tonë me hërë. Edhe me ministrin, edhe me kryetarin. Ja, me ministrin një lagje, jashtë e më shumë ofër. Apo do fotografi në radhës. Alban, atë veçmune është mi thonë falë a bani fëtë. Apo do në foto në radhës. Ai ministri ju. Apo do në foto në radhës. Apo do në foto në radhës. Ai me njerës të kënjë në kofë. Alban, që së është bo më herët, pësë është pësu tash. Tash po të regoj. Do më thonë, Tahir Batatina ka qenë ndër emrat më spekulun për selektor. Ai ka qitë në push, pëse su selektor. Kalëzëm më në burë se... E, pa mundësive, unë e këtë foli më nalë. Jo, e, që jo mundësive... Anë im folë me, unë e kam respekt në gojë. Unë e këtë unë e këtë gojë. Jo, veç pak po të jetë, pa du shumë të një gëtë. Veç flasim një kanjo, se kështu të diskutu gjithë nuk po mirëm i vesh. Nuk mirëm i vesh. Tregoj unë opinionit, unë... Opinionit, unë e pi tregoj. A ban unë e mi tregoj. Me murë me të mirë, e batatë. Apo do ti mi tregoj, unë e mi tregoj. Jo, vëlloj, që më interesën. Jo, vëlloj, që është... Alban, po na duhet një sqarem, hajde. Në këta kem, do më do që ka qenë... Pse ka qenë ajde? Kë foto që ka qenë, vërtet. Pse ka qenë takimi? Zoti Tahir Batatina ka qenë i përfolur për selektor. Po, e roli ju atë... E dhe ka ndalë disa lajme për fodën. Edhe në mesin e aty një lajme për fodën, ka pas shumë lajme tjera që Tahiri apo foda. Edhe në atë moment, Tahiri, do me thonë, e kena lëshu foton, e lëshu foto, edhe është të rusë elektor i ri. Edhe është të rusë elektor i ri. Atë është. Po, jo, jo, Tahiri e ka uru me ondë kësaj fotos, ka thonë që me Demek ne jemi bashkë. E kjo foto kur është bu, kalëzën a datën? Së është bëmë rëndësi, edhe se se di edhe vetë. Edhe do me thonë është bo urimi selektorit. Aje kemi thonë pritë, unë e kom thonë pritë selektorit. Aje ka thonë urime edhe pa ka rëndësi. Këta e njështë... Kila është arsye takime? Ama, Alban, tash të flasim gana konstruktive. Alban, me qenë një gazetar, një trajner... Gazetari gjithmonë ka gazetar që... Unë s'po dalë brem, po të pësësion unë aty me i lirdoje në Agim Adeju nëse dishka. Unë e dalë edhe me i lirdoje. Po dalim krejt, kejt në regull, po ju në kësit tre këndëshe. Se unë jetoj me botën e futbolit. Për me usë qaruti për publikun, se unë... Unë jetoj me botën e futbolit, apë kuptan. Alban, ku punën si gazetar?